Kur rrëzdyur si na jena tu prit para zyreve të KZO AZ-s numër 2 në qytetin e Shkodrës, por si që shihni edhe vet, zyra është marrë faktikisht ndërzim para 4-5 ditësh, por këtu nuk është asnjë antar i KZO AZ-s numër 2 në zyre. Në një kohë si me rregull këta komisioner duhet të jenë që në orën 8 të mjesit deri në orën 4. Pasi këta komisioner paguhen nga taksat e popullit, paguhen nga taksat e tatim paguzve të biznesit të vogët dhe të malë, por këta prejtënë nuk është asë një person në këtë zyrë. Informacionet e administratës se banojnë tu, thojnë si nuk është paracitur kërkush. Kështu që, në sot, mërëna ligjit, mërëna fatit kohor, 30 ditë për para, kemi ardhur të sjellim listën e komisionerve, por siç e shihni edhe vet, këtu nuk është asnjë person. Kështu që ne nuk dihemi, nuk dina me këtë marrëmeni dhe kujt i drejtohena në qytetin tonë. Kështu që shej dalluse nuk ka në derë, asnjë informacion nuk mund të marrim kurrë. Kështu që ata din, Edvin Rama din se ku do të drejtohena dhe ku do të drejtohen votuesit që të marrin pjesë mas 30 ditë që dojnë të votojnë. Se kemi ardhur për të dorëzuar listat, ku në fakt nuk do të futemi në zgjedhje. Na kemi ardhur me i dorëzu listat, se gjithmonë na do të zbatojmë ligjin zgjedhor. Siç a zbatu edhe për KZO AZ-t, për antarët e KZO AZ-ve, si i kena dorëzu para afërsisht 2 javëve, edhe nuk i kanë pranuar, por ata mundohen edhe dojnë të na fajsojnë, edhe dojnë të bëjnë me faj opozitën për gjithësi, por në gjithësi na do të zbatojmë ligjin edhe do t'i arrijmë afateve në kohë edhe në afatin e caktuar.